Le ta nis me një angazhim para jush. Angazhimi im është që brenda 6 muajve të parë ne do të bëjmë realitet konferencën ndërqeveritare dhe do të nisim realisht procesin e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Përmes kësaj dhe do të nisim një kapitull të ri dhe të frytshëm, i cili do të ketë përfundim antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Këtë do të arrijmë përmes planeve që kemi bërë dhe zbatimit këtyre planeve. Ne kemi punuar me ekspertët më të mirë të Shqipërisë, një pjesë për cilëve kemi sot këtu në këtë sallë, një pjesë e shoh në komunikimin në Zoom. Kemi punuar me institute të partive tona si Motra, por jo vetëm, edhe të Bashkimit Evropian, dhe kemi hartuar bashkë me ta një udhërfys plotësisht zbatueshëm që nis nga dita parë e qeverisjes tonë dhe që jep fund ngjecjes 8 vjeçare me këtë kryeministër, një udhërfys i cili jo vetëm zbaton dhe çon Shqipërinë përpara në rrugën e integrimit evropian, por jep zgjidhje problematikës më të akumuluar të këtyre 8 viteve, që është dobësimi ekonomik dhe shpunësimi.